الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين في الله ما يمن الله جل شانه الله جل شانه فلند رويم أتوم الله رويم سلامات هذا برشندت يتمت ميرا شوشن ببروفيت محمد صلى الله عليه وسلم جماعة دروم دجوز të radios islame, ju përshëndesim për përshëndetjen që Allahu Gjellëshanu zjodhi për ne me fjallën selam. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Lusim Allahu Gjellëshanu që nga këto tema, nga këto ligjërata që kemi mbajtur dhe do të mbajmë, të përfitojmë edhe të bëhen moto të jetës tonë, të bëhen regula mbi të cilët të ndërtojmë marrëdhëniet tona, me vetët tona, me familjet tona, edhe me krijuesin e gjithësisë, Allahun subhanahu wa taala. Nëse mbani mend në ligjëratën e kaluar, folëm për shoqërinë islame, për veçoritë që ka shoqëria islame, baza dhe themeli i saj, edhe ram dakord, edhe thamë që shoqëria islame i jep, i kushton një vëmendje, një rëndësi tepër të veçantë tre elementeve. Tre përbërësve kryesor. E para është përsosja i moraleve dhe kultivimi i moraleve më të mira në shoqëri, pra qofshin ato në shoqëri, qofshin ato në familje, qofshin ato në individ, po është dhe rëndësia dhe përbërësia që feja jonë dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në krijimin të familjes, pra rëndësia që ka edhe vlera që ka familja në shoqërinë islame, edhe formimi i një individi të moralshëm dhe një individi pozitiv. Ne me lejnë e Zotit sot do të flasim për familjen. Familja ka një veçori të rëndësishme edhe është qeliza bazë e shoqërisë njerëzore. Edhe për këtë kemi zgjedhur që të flasim për herë të parë për të. E thamë se baza e një sistemi shoqëror islam është besimi që kemi ne si musliman, akideja, besimin e Zot. A e thamë që ky besim, ky burim hyjnor, Kurani famlar dhe tradita profetike, që ne besojmë dhe praktikojmë, është mjeti më i mirë për vendosjen e drejtësisë absolute ndër njerëz, pra në shoqërinë njerëzore. Edhe është mjeti më i mirë për eliminimin e fenomeneve negative, siç është padrejtësia që bëhet ndër njerëz, po ashtu dhe si qenë ekstremizmat nacional, ato që ne shohim sot luftra, vrasje, plashkitje, bastisje, që bëhen në emër të kombit, që bëhen në emër të fisit, ne solëm edhe shembuj se si Allah dhe Lëshanuhu me anda i të vëkuranore i ka eliminuar dhe i ka kuruar këto fenomene negative të shoqërisë. Veçoritë e sistemit të shoqërisë islam, ose sistemit të shoqërisë në islam, po thuj se janë të njëjta me ato dhe të familjes, ose familja ka një ngjashmëri me shoqërinë. Përse ndodh kjo ngjashmëri? Po të shohësh familjen vetvete përbëhet nga disa pjesëtarë, që janë prindrit, janë gjyshrit, janë fëmijët, janë kushrit, janë nipat, janë besat. Gjithë këto element përbëjnë ndoshta një shoqëri njerëzore në miniaturë. Se shoqëria nga se përbëhet? Nga grupet ndryshme familjesh që formojnë fiset ndryshme. Bashkimi këtyre fiseve formojnë atë që quhet shoqëria njerëzore. Edhe jo pa qëllim kemi përmendur të parë rëndësinë që ka familja në Islam. Rëndësia e familjes në Islam është shumë e rëndësishme edhe është shumë e madhe, për arsye se familja konsiderohet qeliza, siç është qeliza për trupin, pjesë tepër e rëndësishme. Po ashtu dhe familja është qeliza e shoqërisë njerëzore. Nëse kjo qeliza është e shëndosh, është e rregullt, e gjithë trupi, e gjithë shoqëria do të jetë e shëndoshë dhe e rregullt. Edhe nëse kjo qeliza është e sëmurë, është e shturë, është e degeneruar, mos të habitemi kur shohim të gjithë shoqërinë njerëzore të degeneruar. Ose thënë ndryshe, familja për shoqërinë njerëzore si ne jetojmë, është ngjashme me tullën, me ndërtesa, në godina. Sa më të forta të jenë tullat, sa më të qëndrushme të jenë tullat, aq më e fortë dhe aq më e qëndrushme është ajo godinë, është ajo ndërtesë. Edhe sa më dobta dhe sa më pa rregull të vendosin këto tulla, aq më e dobët do të jetë
ajo godin, ajo shoqëri. Edhe një shkak, një tërmet i vogël do të bëhet sebeb që gjitha ajo të thërmohet edhe të shkërmoqet. Në familja në Islam, siç tham, është burimi edhe është frymëzimi i moraleve më të mira që mund të përhapen në shoqëri. Se nëse moralin, ahlakun, nuk e merr në familje, nuk e trashëgon, nuk e ke mësuar për prindërve, nuk e përcjell ato tek fëmijët e tu, kurse si nuk mund ta gjesh atë në shoqëri. Po ashtu, familja në Islam bëhet edhe shkolla e parë për edukimin e individit edhe të personit. Edhe për këtë arsye, ne kemi zgjedhur që të flasim për herë të parë për familjen edhe për rëndësinë që ka. Në këtë temë që do të mbajmë, do flasim për moralet që duhet të ketë një familje muslimane, një familje shëndoshë muslimane, do të flasim për obligueshmërinë e martesës, se e dim që një familje nuk mund të krijohet po nuk pati martesë, do flasim për përkujdesin e ndërsjellë që Allahu Gjellëshanu na ka obliguar, për përkujdesin e prindërve ndaj fëmijëve të tyre kur janë të vegjël, për përkujdesin e fëmijëve kur rriten ndaj prindërve të tyre kur shkojnë në moshën, në fazën e pleqërisë, për përkujdesin e ndërsjellë bashkëshortore, për kujdesin që duhet të ketë bashkëshorti ndaj bashkëshortes të tij, edhe për kujdesin që duhet të ketë bashkëshortja ndaj bashkëshortit të tij. Do të flasim edhe për edukimin edhe rëndësia e edukimit të fëmijëve. Se nuk mjafton që të kemi vetë ato morale të mira, nuk mjafton që të jemi vetë me ato morale që ne duam, nëse nuk i përcjellim ata dhe nëse nuk i transmetojmë ato fëmijëve edhe pasardhësve tonë. Familja, siç e thamë edhe herë, është baza e shoqërisë njerëzore. Edhe duhet me pas shumë kujdes që familjet tona të jenë të shëndosha. E përsërisim edhe herë, nëse familja është të shëndosh, e gjithë shoqëria njerëzore është të shëndosh. Kur flasim e gjithë shoqëria njerëzore, nuk kemi për qëllim vetëm shoqërinë islame, po edhe tek shoqëritë jo islame. Sa ajo që është e keqe për muslimanët është edhe e keqe edhe për jo muslimanët. Edhe kjo duhet ju sqarohet një herë e mirë njerëzve. Edhe prandaj moralet e larta duhet të ekzistojnë edhe duhet kultivohen brenda një familje. Edhe morali më kryesor që duhet të ekzistojë, që për cilin përfiton jo vetëm familja, por edhe individet edhe shoqëria e marrë, është drejtësia absolute që duhet të ekzistojë. Duhet të ekzistojë drejtësia absolute në marrëdhënien e bashkëshorteve me njëri tjetrin. Duhet të ekzistojë drejtësia absolute në marrëdhëniet e prindërve me fëmijët e tyre, edhe anasjellës e fëmijëve me prindërit e tyre. Nëse kjo drejtësi mungon, nëse humbet besimi ndërmjet pjesëtarëve të familjes, Zotë në ruaj, ajo familje është e shturur, është e prishur. Imaginoni vetën tuaj që t'jeni këtu edhe të mos keni besim të bashkëshortet tuaj në shtëpi. Imaginoni vetën tuaj që t'jeni këtu dhe mos keni besim se ndoshta fëmija juaj po ju është përdoron pasurinë, po ju është përdoron mallin cilin e keni ngrumullu ma aqë mund. Jo vetë në fëmijët, po mund tjetë edhe babaj një shpërdoru si kësaj pasurinë. Imaginoni se çfarë do të ndodhte nëse nuk do të ekziston dhe drejtësia dhe besimi ndërsia. Allahu Gjeleshanuhu thot në Kur'an, inna Allahe muru bil adli, wal ihsani, wa ita edil kurba, wa enhani il fahshai, wal munke, wal bak, ja idhu kum leallekum të dhe këru. Pra ajeti Kur'anove që ne e përdorim përthuj se gjdo dit në përhudve e gjumas që mbaj. Allahu Gjeleshanuhu urdhëron për drejtësi, edhe në mirësi, drejtësia edhe mirësia. Pra me qenë të drejtë me njëri tjetrin, edhe me qenë të mirë, me osjellë mirë, me qenë dobishëm me njëri tjetrin. Ua ita i dhil kurba, edhe dhanja, ndimesa, e të afrëve, edhe ndalimi. Allah u njëram në ndalim, nga çdo punë e keqe dhe nga çdo vepër e urryer. Se për të shohësh shkaku i urrejtjeve, shkaku i prishjeve, të familjeve, edhe i largimit njerëzve me njëri tjetrin, është pikërisht kjo që mos urdhëresa për mirë, mos këshillimi njëri tjetrit për mirë, humbje e besimit ndaj njëri tjetrit, edhe mos mbajtja drejtësi. Ndoshta dikush mund të jetë i dobët për momentin, edhe nuk ka çfarë të bëjë. Edhe përballë pa drejtësisë tënde hesht, qoftë ky person i familjes, apo i farefisit, apo qoftë komshia. Ama mos harro se në momentin që ti jepet mundësia që ta marr hakun, do të jetë haku i tij ose reagimi i tij do të jetë shumë i keq. Edhe prandaj ne shohim sot
që veprime dhe masa që marrin njerëzit në njëri tjetrin të paimagjinueshme. Nuk i logjikon dot një mendje shëndosh. Nëse akumulohet e keqja në brendësi të gjithë secilit. Edhe më e bukur e kësaj, subhanallahu, veçoria e fesë islame është se shpërblimin e punëve të mira dhe ndryshkimin e punëve të këqija nuk e lidh vetëm me këtë botë, po e lidh me ahiretin. Nëse dikush arrin që t'i shmanget drejtësisë në këtë dynjë, është i padrejt, grumbullon pasuri haram, sillet keq ndaj njerëzve të tij, keq trajton bashortën edhe fëmijët e tij, edhe askush nuk mundet t'i bëjë gjë, se ndoshta ka imunitetin, ka pushtetin, ka pasurinë që e mbron, ama nuk ka imunitet përpara Allahut dhe shahut. Edhe kjo ndjenjë besimi, kjo ndjenjë shtrimi ndaj Allahut dhe shahut i bën njerëzit që të jenë sinqert me njëri tjetrin. I bën njerëzit që të jenë drejt me njëri tjetrin. Pra duke menduar drejtsinë Allahut subhanahu wa taala, askush nuk guxon që të marr hakun atij tjetrit me mënyrë të padrejtë. Askush nuk guxon që të shkel drejtën atij tjetrit me të padrejtë. Edhe askush nuk guxon që ta tradhtojë njëri tjetrin. Nëse ndjenjë e besimit, nëse ndjenjë e devotshmërisë, nëse ndjenjë e nënshtrimit ndaj Allahut dhe shanuhu, do të jetë në nivele të larta. Elementi i drejtësisë duhet buroj qysh nga familjet që të gjindet edhe në shoqëri. Se për Zotin, nëse një fëmijë rritet duke parë babën e tij hajdut, duke parë babën e tij gënjeshtar, duke parë babën e tij mashtrues, edhe kultivohet me këto fenomene, mos prit që nesër ai dali i mirë. Është rast i rrallë, vetëm ato të cilët Zoti ka mëshiruar. Edhe mos habitemi kur ne sot ankohemi për pushtetarët edhe për qeveritarët tonë. Po si mund ta bëj kë këtë? Po e bën se për atë është ata është mësu me vepruaj. A i punon natë e ditë që të vijen për shtetë, shpenzon do është a 1 milion euro, për të ardhën për shtetë 3 vjetë, 4 vjetë maksimumi. Po këto 4 vjetë që dhe të bojnë? Ato 1 milion euro dhe të dikoj 5 milion, se nuk i ka investu ko. Ama 4 vjetë e në kohë shumë shkurëtër, edhe i duhet që të vijet me të madhe, duhet që të shifet duke vjetë. Pra kur njeri ju rritët që është fmi, me ndjenjën e përgjismërisë, me ndjenjën e nështrimin në Allahu dhe lëshanu, për Zotin, kur t'i jepet e gjithë pasurije dë njësë në dorë, nuk do të guzohë që të bëjë padrejtësi. Ne po morim vetëm këtë aspekt. Të regohet në kohën Omerit, radiallahu anhu. Muslimanët pasi fitojnë betejën me përandorin Perse, pasi kryeqyteti i Persve ranë në dorën e muslimanëve, pallati i përandorit Pers ranë në dorën e muslimanëve, imaginoni pasurije e përandorit sa ishte. Plaçka e luftës ishte shumë e shtrenjë. Ishte shumë e madhe. Ngarkohet karvani i deveve me arë, argjend, edhe me gurë shmuar, flori, gjithë shka. Edhe niset për në Medinë. Njërit për ushtarëve më të thjeshtë, i jepet deveja për dorë dhe do të tërhiqte gjithë këtë karvan të aqunde të Omerit radiallahu anhu. Në kohën kër Omeri ishte halife musliman. Imaginoni, gjatë rrugës i grisin këpucën. Ato s'kan pas këpuz, pa ato mjetët me cilat hesnin, po po themi më këpuz për da afru pak a shumë kuptimin. Gjatë rrugës i grisen, edhe hesën kam zbathur, e vazhdojnë rrugën e ti kam zbathur deri sa arrinë në Medinë. Po imaginoni, ecin shkretirë, jo në asfalt, kur shkon atje me kam gjakosurat, Omeri radiallahu anhu e shef thot Allahut më shiroft, pse nuk e fut e dorën? Pra një karvan me pasuri, pse nuk e fut e dorën? Merje një shumë, një sasi parash, i bleje një palë këpuc për vetën tënde, edhe vije këtu, edhe në thoshën eve që i ka morë këtë dhe e kompensoje pastaj. Thot o prisi besimtarve, kush më garanton të mu, se unë do të vije i gjallë të këti, edhe të kërkoja halalin. Kjo nuk është pasurije jote, kjo është pasurije muslimanve. Shif një qëfar, ndjenje. Omeri radiallahu anhu fillon të qaj, thot o Zot falenderoj që në umetin e Muhammedit ka njerëz tillë. I thot një prej shokëve Omerit radhiyallahu anhu, o prisi besimtarve, ky të ka pa ty. Nëse ti do ta kishte zgjat dorën një herë, për Zotin ky do ta kishte zgjat dorën e tij 10 herë. Pra kjo është kuptimi i drejtësisë absolute i besimit ndërsia në gjithçka. Edhe ky besim, kjo drejtësi duhet buroj që në familjet tonë. Mos mendoj kush se do kur shkojmë fakultet do ta mësojmë apo kur dalim punë, dalim jetë do t'i kultivojmë këto morale këto. Nëse nuk i kemi mësuar çish fëmijë,
Nëse nuk i kemi trashëguar për prindërit tanë dhe nëse nuk do t'ju trashëgojmë fëmijëve tanë, dijeni se këto morale do të humbet. Edhe kur drejtësia mungon, do thotë që vendoset padrejtësia, edhe dëmet e padrejtësisë janë shumë vëllaja. Dëmi më i madh i padrejtësisë është kur njerëzit nuk kanë besim në njëri tjetrin. Nuk i beson kush më njëri tjetrit. Tjetri dëm është shkaktohet kaos. Shkaktohet rëmuj shumë i madh. Edhe kur drejtësia mungon, nuk ka dhe respekt, nuk ka dhe frikë më për njëri tjetër. Po gjithë se cili mundohet që të zhvasë edhe të grabisë sa më shumë. Edhe me herë përsërisim, kjo drejtësi dhe kjo ndjenjë besimi duhet bëroj qësh në gjenezë në familjeve tona që të gjejmë edhe të kultivojmë edhe të udhëheqësit tanë. Se profeti Muhammed s.a.s. në thotë, si t'jeni juve, do t'i keni dhe udhëheqësit, edhe liderët tuve. Pra ato nuk është se në kanë artë prej qëllit. Prej mesit tonë kanë dalë edhe kanë arritë deri atje. Po kjo është një tregus i mos edukimit të mirë dhe i mos edukimit përsosur familjar. Duke qenë se familja është shumë e rëndësishme për shoqërinë, është qeliza bazë, është tulla bazë e shoqërisë njerëzore, Allahu xhaleshanu ka obliguar martesën. Nuk mund të ketë familje të shëndosha nëse nuk ka martesë. Nëse nuk ekziston martesa. Edhe nga qëllimet e sharia, ato që quhen maqasid e sharia, një ndër to është që Allahu xhaleshanu të ruaj racën njerëzore, ta ruaj vazhdimsinë njerëzore. Pra të regohet për historie një muslimani nga vendet arabe i cili jeton të në përëndim. Edhe i thot kolegu i ti, Gjerman, më zgaboj, në Gjermani ka ndonë, i thot habitën thot me ju, muslimanët. Thot se keni thot një ndjenjë dashurie dhe një ndjenjë respekti shumë të lartë thot me njëri tjetrin. Gjë e cila thot nuk eksiston të këne. Thot unë të shof thot me djalin tënë thot, ti i bërtet. Thot ti i thu dhe mos e bëje veprimi, a kufizon lirin e veprimit. Thot edhe unë jam i sigur se kur të rritet, a i do tjetë shumë i dëgjushëm dajteje. Thot do tjetë sklavi jo, kurse unë djali tim nuk guxoj kur që t'ja prish një dëshirë apo mos t'ja plëcoj një dëshirë. Edhe jam i sigur që ku e bëmë 18 vjeç, do të më thot unë nuk jetoj dot me ty, do të ndahem. Edhe kjo i thot është shumë e thjesht. Unë thot jam 25 vjeç. Ka 20 vjet që punoj në Perëndim. Edhe një muaj në vit shkoj tek baba im atje, beduin mes shkretirës. Edhe i them, o baba im, kjo është pasuria që unë kam fituar gjatë një viti. Merr sa të dush, edhe mlej sa të dush. Thot unë thot, i numëroj baballarët e gjyshrit e mi deri në 15 breza. Unë them, jam i biri filanit, i biri filanit, i biri filanit deri në 15 breza. Kurse ti thot, nuk mundet të ja drejtosh gishtin babait tënd, duke qeni sigur se ai është baba jut. Po ashtu dhe fëmijës nuk mundesh me ja drejtu gishtin duke qeni bindur në vetvete, se është fëmija jut. Pra subhanallah shifi, kjo është gjeneza e familjes. Këtu bëhet familje shëndosh, martes. Nëse nuk ka martes, nuk ka familje. Edhe nëse nuk ka familje, nuk ka shoqëri. Ajo që ne sot shohim, një harbutëri morale, ku njerëzit nuk kanë moral, nuk është pasojë gjëje tjetër, vetëm se mungesë e një familje të shëndosh. Lusim Allah në rëzhon që mos t'i përvojmë, mos t'i përjetojmë, po sinqerisht nga ato që kemi parë dhe nga ato që kemi dëgjuar, vujtjet edhe pasojat e një degenerimit t'il moral janë shumë të mëdhaja. Pra Allah në rëzhon hu e ka obligu martesën në të njëjtën kohë e ka bërë haram i moralitetin. Pra që raca njerëzore, shtimi i njerëzve të bëhet në mënyrë të liqme, të bëhet në mënyrë familjare, të bëhet në mënyrë të cilin Allahu xhaleshanuhu e ka obliguar. Allahu xhaleshanuhu nuk na urdhon vetëm martohoni, çfarë apo të shofish edhe procedurat martesë. Hapi i parë i martesës është fejesa. Edhe subhanallahu ne krenohemi se ne shqiptarët e kemi, po faktikisht është parim i fesë islame. Kur shkojmë, zjedhim nusen, ne ma përpara se tash ka fillu edhe me anë shkalu, pytesh, merresh pëlqimi i babës, baba shkonte edhe dërgonte dikën që ta kërkonte atë, edhe pytesh ndoshta edhe dajat se nga i ka, përjardhjen, origjina e kësaj familje nga është, nga nana dhe nga baba,
Pse? Se mos ndoshta, Zoti na pjek me njëri që është i keq, nuk duhet ta kesh në shtëpi. Mos ndoshta në familjen e saj, ka pas një moral jo të mirë. Pra, qysh kur zgjidhesh në fejes, zgjidhesh që të ishte person shumë i mirë, i edukum, familja të ishte shumë i mirë, pra kujdesin edhe për familjen, ndoshta 3-4 breza, se nga i kanë prejardin, nga i kanë originën. Edhe bon, e njëjtë a gjënë dohtë edhe nga familje e nusës për dëndri. Nuk je për shpëlqimi i kësaj martese nga prindë i vajzës, pa u interesu se kush është djali, ku punon, me qëfar merët, si e fiton riskun, kush jenë prindrit, nga e ka originën. Edhe nëse shihte diçka që nuk i pëlqente, e refuzonte, nuk bash. Edhe shpalla po të shohësh, më përpara, kanë qenë shumë rralla fenomenet e divorcit. Nuk ishte si mdohte, divorc ndërmjet dytë martuarve, kur kjo martesë ishte bërë mbi ato parimet që Allahu Xhanahu i kishte obliguar. Mund të thotë dikush, ç'më duhet mua pëlqimi i babës tek nusa ime? A më pëlqen mua? Unë do të martohem me ta. Ti nuk ka të duhet pëlqimi i babës, po duhet dish se baba është njëri i cili ka përvojë. Edhe baba është ai i cili e din se çfarë do të thotë kesh një njeri të keq në familje. Edhe baba është ai i cili e din se çfarë do të thotë kesh një njerëz besimtar, edhe një njerëz devotshëm në familje. Atë prandaj është shumë e rëndësishme. Edhe tek akti i martesës kërkohet që të zgjidhen dëshmitar nga pala e dhëndrit edhe nga pala e nusës. Edhe subhanallahu, kriteri i këtyre dëshmitarëve është që të jenë njerëz sa më të devotshëm, sa më të sinqertë. Pse se dëshmia e një njeriu të devotshëm është bazë. Kur dikush dëshmon edhe për një martesë, edhe thotë këto dy duhet martohen me njëri tjetrin, dhe thotë se në basë logikës ati janë disa kritere, janë disa norma që përputhen me njëra tjetrin edhe duhet bëhet kjo martesë. Allahu Xhanahu, tek lidhja familjare, tek martesa, i ka dhënë edhe një vlerë, edhe një rëndësi tepër të madhe. Edhe lloji dashurisë që ekziston ndërmjet bashortëve. Si thot Allahu Xhanahu, nga ajetet e Zotit, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum." Nga argumentet e Zotit është që ai krijoi prej veteve tuaja bashorte. Pra Havaja është kriju prej Ademit alayhis salam. Pra bashortja është kriju nga burri, është pjesë e burrit. E zi thot, kush është qëllimi që Allah në shanë uro? Lites kënu i leja. Në mënyrë që të banoni, Allah në shanë uro e ka konsideru bashorten të barabart me banesën. Për Zotin, ka ndodhë për e tyre njërezve që ndoshta kanë vila, kanë saraje shumë në vaja, po nuk kanë bashorte të devoqme, u bëhe tjeta gjëhenem. Ka dhe nga të njërez që jetojnë kasolle, nuk kanë pasuri, nuk kanë kush e disë shfarë. Amo grati kanë të ndeshme dhe i kanë të devotshme, për Zotin i bëhet jeta xhenet. Tregohet për një nga sultanet e perandorisë osmane, që kishte qef gjuetin, edhe dikun në kufimin e Gjeorgjinës sotme, kishte dalë në gjueti. Edhe në distancë, shef kasollën e një çobani, shef kasollën e një bariu, edhe thotë shkoj, thotë ta shoh çfarë po bëjnë. Shkon atje, e gjen çobanin me bashortën e tij, kishin fut baktin në vath, edhe pohanin për shesh e dhejmëne. Edhe, si më thonë, falenderonin Zotin, edhe ishin shumë të knaq me atë jetë që bonë, e pohanin për shesh me njëri tjetë. Edhe ky kur e shef këtë pamje, thëtë, o Zot, si kur të mishte dhanë edhe mund kjo, e ishte sultan. Qa i mungonte? Asja nuk i mungonte për kësaj dunjaje, ama lumëturia, knajësia e kësaj dunjaje nuk ka lidhje me pasurinë, nuk ka lidhje me pushtetin. Ajo është diçka që është në zemër. Edhe subhanallahu, njerëzit sot këto dy koncepte i ngatrojnë, knajësinë edhe lumturinë. Dikush mund të hajë një ushqim shumë bukur, shumë të shijshëm, e thotë për Zotin, thotë u knaqem. Ama nuk është i lumtur. Nuk duhet ta ngatrojmë knajësinë me lumturinë. Për knajësia është diçka e përkohshme. Kurse lumëturia është e vazhdueshme. Dikush tjetër mund ketë një grua shumë bukur, në aspektin e bukurisë. A e thot jam i knaqur, ama nuk është i lumëtur.
Ama më ndodhë që dikush mund tjetë shumë fukara, ama është i lumëtur. Më ndodhë që gruja ti nuk mund të shquhet për ndojnë bukuri, kur shë di se qëfarë. Ama është i lumëtur më ata. Edhe, subhanallah, lumëturia është e lidhë ngusht me besimin. Është e pa mundur që gjesh njëri që nuk ka besim në zemër, tjetë i lumëtur. Kur? Kur njëri ju është besimtar, kur njëri ju e besohë Allah në nëshanë u dhe madhëronë atër në emër dhe në cilësit që a i ka, kur njëri ju është i vetëdijshëm edhe besim plot me caktimin edhe kaderin që Allah në nëshanë ka caktuar për ta, dhe është gjithmonë i lumëtur. Edhe kulmi i lumëturisë ti, edhe i kënaqësisë ti, do tjetë kur Allah në nëshanë të afusë në gjenet, edhe të shpërblejmë ato që Allah në nëshanë u ka përgatitur për ta. Pra, edhe i heri kthehem asaj që thash, në Islam, në fejnë Islam edhe nuk ndodhë më asë një feje tjetër kjo, është veqëri vetëm e fejnë Islam. Koncepti i shpërblimit edhe i ndërshkimit nuk është vetëm këtë dynja. Ashtë për në ahiret, këtu mund të shmangësh drejtsis, mund të shmangësh ligjit, mund të shmangësh syrit njerëzve, nuk të shef kush, nuk të bën kush, ama kur nuk i shmangësh Allah, për shanë. Mund kesh pushtet edhe dëderon gjykatën që ta japë vendimin si të dojë. Amo, vendimin e Allahu Gjithëshan nuk e ndryshon kur. Pra dhe njëriju asiherë, njëriju besimtar asiherë nuk ka frikë për dënimin edhe pasojët e kësaj dënjaje. Se sa do të mdhaja që t'jenë, kur nuk mund krahasohen me dënimin e gjehenemit, Zotin Arujt. A njëriju besimtar njëtën ko, asiherë nuk lakmon edhe nuk lufton për kënajsit edhe të mirat materialet kësaj bote që t'i fitoj ato mënyrë të padrejt. Pse? Se ajo është i bindur, është i vetëdijshëm, se ajo që Allahu Gjithëshanu ka përgatitur në ahiret, është shumë më e mirë, është shumë më e madhe se sa kjo e kësaj dynjaje. Një rëndësi tjetër që ka familja në Islam është për kujdesi ndaj të vegjëlve, edukimi ndaj të vegjëlve. Allahu Gjithëshanu i ka obligu nanën, bashorten, që të voglin, fëmijën e saj ta ushqej me gjin, ta rris deri kur të vi mosha e ndarjes, pastaj të përkujdeset për ta deri kur të arri moshën e tij të plot. Ndërsa babai është i obliguar që shpenzoj pasurinë e tij më aq sa ka mundësi, që ta rris, ta edukoj, ta formsoj me moralet më të larta. Në njëjtën kohë është edhe një detyrim i ndërsjellë. Fëmijët pasi të rriten, duhet kujdesen për prindërit e tyre. Sa doj vjetër si tjetë baba, apo nana, ndoshta dhe lajthite, se plesnia i ka të gjitha, ndoshta dhe lajthite, kur për Zotin, nuk duhet. Allah Gjithëshanu hud, jo vetim që thot mos mërzitemi, po Allah Gjithëshanu na urdhon që thot mos të themi edhe of, edhe këtë shprehje mos të themi në sy të prinderve, edhe Allah Gjithëshanu hud, binë shmërim, dëgju shmërim, respektin, nështrimin, ndaj prindërve e ka vendosë direkt pas besimit të gjushmërisë dhe nështrimit dhe Allahu Gjithëshanu. Wa qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsan. Pra, Allahu Gjithëshanu ka urdhëru që të mos adhurohet kush tjetër përveç Allahu Gjithëshanu. Edhe ndaj prindërve të sillen i mirë. Jo të pa që po të lutë, shtu shë, o Zot, më shiroj, ruj, fali. Këto, për kujdesu për prindrit e mi, ashtu si që ato jam për kujdesu për mu, kur kam qeni vogël. Subhanallah, gjitha këto që folëm, nuk realizohen edhe nuk arrihen, nëse nuk zbatohen dhe nëse nuk rrihen në praktik në një familje shëndosh, musliman. Edhe nëse një familje është shëndosh, e gjithë shëqëria është shëndosh. Nëse një familje është shëndosh dhe moralshme, e gjithë moralja saj shëqëria është i shëndosh. Edhe nëse personet e kësaj familje janë të mirë formuar edhe mirë edukuar, edhe gjitha e shoqëritë të jetë mirë formuar edhe mirë edukuar. Pra se familjet përbëhen nga individ, edhe shoqëria përbëhen nga familje. Nëse individi është i devotshëm, nëse individi është besimtar, familjet janë devotshme dhe janë besimtare, po kështu edhe shoqëritë në cilat jetojmë do të shëndrohen në tila. Për ndaj historie islame nuk ka njohër padritësi, nuk ka njohër lufta, nuk ka njohër fatkejsi të cilat ne po i përjetojmë sot. Edhe gjitha këto, jo se muslimanat kanë qenë më të zgjuar, më të mençëm, e me nivel intelektual më të lartë se sa tjerë,
por vetëm se këto morale, që ndoshta nuk ju e dinë edhe nga një herë kuptimin, i kanë trashëguar prej baballarëve të tyre, të cilët i kanë trashëguar nga baballarët e tyre, brez pas brezi, deri tek profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Pra, ndërtuesi, arkitekti i gjithë kësaj për ne të cilën flasim, është profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Edhe shembulli më i mirë si krye familjar, shembulli më i mirë si besimtar, si individ, shembulli më i mirë si baba, si prind, shembulli më i mirë si bashort, shembulli më i mirë si shok, si prijës, si gjithçka, ka qenë profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam, edhe të gjithë ne duhet t'i referohemi atij. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.